Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Qytetari shkon të blejë një qese me karamele, por çuditet nga ajo që gjen brenda. Në Shqipëri duhet të kesh shumë kujdes dhe kur blen ushqime apo çdo gjë tjetër që blen, duhet të jesh i kujdesshëm, sidomos në supermarkete apo dyqanet e lagjeve. Kështu ka ndodhur dhe ditën e sotme, ku një qytetar ka shkuar të blej karamele dhe është çuditur kur ka hapur pakon me karamele, pasi shikon që karamelet ishin mbushur me miza. Por ai nuk mund ta dinte që këto ishin karamele me mish. Pasi video e tij u postua në rrjetet sociale, komentet ka qenë nga më të ndryshmet. Madje dikush aty bën edhe shaka duke thënë, po ham çdo gjë të pa kontrolluar. Është një lokum krudo. Na bët me dietë sot faleminderit, thot dikush tjetër. Asgjë nuk kontrollohet aty, sidomos në përfshatra apo dyqanet e vogla. Unë do të shkoja t'ja hidhja suratit, shkruan dikush tjetër. A ju ka ndodhur edhe ju diçka e tillë? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.